Pas 30 qershorin të cilin Lulzim Basha interpreton si fitore me 85% referendumit kundër qeverisë, Partia Demokratike e rinisë organizimin në bazë për të qenë gati për zgjedhje, por ndërkohë në anën tjetër Partia Socialiste përfundoi pas 2 orësh mbledhjen e kryesisë së partisë për të analizuar votën e 30 qershorit. Do të kemi një tjetër lidhje ashtu si në hapësirën e parshme informative me kolegen Elona Gjylmi që ka ndikuar zhvillimet atje. Atëherë Elona, a ka diçka informacione pra për mënyrën se si e kanë lexuar socialistët rezultatin e 30 qershorit? Arlind, ajo që mund të themi është se mbledhja ka përfunduar vetëm për një pjesë të deputetëve, ata që janë në kryetarë komisioner, zoti Manja dhe zonja Felaj, dhe u larguan për shkak të agendës që kanë sot në komisionet parlamentare, një agendë mjaft e rëndësishme me ndryshime ligjesh shumë të rëndësishme të reformës në drejtësi, gjithashtu dhe raportimi i zotit Majko. Ndërsa kryeministri Rama vazhdon analizën me anëtarët e tjerë të kryesisë, për të fokusuar pikërisht tek ajo që ndodhi në 30 qershor, janë drejtuesit e qarqeve, drejtuesit politik të qarqeve që po raportojnë në nivel qarku, për secilat bashki që përfshin qarku i tyre, analiza se sa kanë qenë votat që janë fituar, sa është humbja në elektorat në krahasim me një zgjedhje paraardhëse. Pra është një analizë në nivel qarku dhe jo në nivel bashkish specifike dhe nuk janë të gjithë kryetarët e bashkive. Por ajo që vlen theksohet është se një analizë më të thellë do ta bëjnë socialistët në 22 korrik kur do të thrasin asamblenë e partisë. Është pritej që të mblidhej asambleja, por sot në mblidhjen e sot më përcaktua data se kur do të jetë. Ndërkohë të tjera zhvillime lidhen dhe me rezultatin e 30 qershorit, pasi në shtator do të kemi dhe zgjedhje brenda Partisë Socialiste, do të kemi riorganizim, mund të kemi ndryshim të drejtuesve të qarqeve dhe gjithë zgjedhja e strukturave, riorganizimi i strukturave nis në muajin shtator dhe mbetet për të parë se kur do të përfundojë. Megjithatë kryeministri vazhdon të ketë të konfirmuar mandatin e tij si kryetar partie për aq kohë sa fitoi dhe zgjedhjet e radhës, ashtu siç e parashikon statuti dhe gjithçka vazhdon normalisht. Në momentet që flasim jemi në pritje të kryeministrit Rama, i cili në orën 11:30 do të ketë dhe një takim në kryeministri me drejtuesit tatimor, por mbetet për të parë pasi dikush nga Partia Socialiste do të japë të detajuar informacionin se çfarë u diskutua brenda. Besoj për pak minuta. Qartë. Mirë, Elona, nëse do të ketë prononcime nga zyrtarët e Partisë Socialiste ose nga vetë kryeministri, do të kemi sërish kontakte dhe komunikime më vonë.